Nga sot, gjithë prindërit përmes platformës e Kosova do të mund të aplikojnë për subvencionimin e teksteve shkollore për fëmijët e tyre. Kjo me që Ministria e Arsimit dje bëri të ditur se edhe si vjet, pra si vjet, do të aplikohet e njëjta metode e subvencionimit të teksteve shkollore. Megjithatë, kjo metodë nuk është se po pranohet edhe nga Këshilli i Prindërve, të cilët po e kundërshtojnë një gjë të tillë. E pse ndodh kjo? Për këtë do të na tregojë më së miri vetëm kryetari I këtij këshilli, zotëri Visar Islami, të cilin e kemi tashmë në lidhje direkte. Zotëri Islami, faleminderit për kohën tuaj, na tregoni se pse nuk është adekuate dhe pse po kundërshtohet nga Këshilli I Prindërve kjo metodë e subvencionimit me para tek prindrit për tekstet shkollore. Përshëndetje. Ne, siç e dini ju dhe ju, vitin e kaluar kemi pasur për të njëjtin kërkesë që të furnizohen me tekste jo të subvencionohen, me gjithatë vitin e kaluar e kanë marrë vendim në momentet e fundit, po e njëjtë na ndodhi edhe këtë dy vjet, domethënë deri tash nuk jeni njoftuar. Dje është dalë ministja me një deklaratë që prapë do të bëhet subvencionimi. Unë kam rase që ka rase të vitit kaluar prindë që nuk kanë subvencionuar, edhe kështu që i kemi shtitë prindë nëpërket Kosovën, tu mënu me sigur tekste, edhe po besoj që me tekste do na duhet prap edhe kompensatori me u furnizu, besoj që do të vënojmë më shumë se sa që me furnizuar. Cilat kanë qenë problemet kryesore gjatë subvencionimit të vitit kaluar dhe pse prindrit kanë hasur në vështërsi të furnizimit me këto tekste shkollore? Po, vitin e kaluar realisht na kemi diskutuar dhe kemi bërë kërkesë që realisht bëhet direkt furnizimi teste. Jo të nëndohë që të bëtë subvencionimi. Me gjithat, vitin e kalumë kemi posë problemi e zhërështë më, ka posë komunat që s'kanë librarie që e kemi rothin konkret komunat e vogla që pojë ma shambull, dohën e lezit, ka që një i shtërë kësa shumica komunave të vogla, në plasë pejre, tjone, të gavione, e di që jam në detyrumë e shumë ordinë komunë të mëngë këtë rasiferizohit, edhe me po furnizimin e tekste. Mungesa teksteve ka qenë jashtëzakonisht e madhe, dhe sa e pajisë gjithë. Me gjithatë, na sot kemë problem prapë, po me të njëjtën, kemë posë me të njëjtën problem. Kemë rrasë të prindve e fundë, kemë subvencionu veç, ka rrasë që kanë aplikuar mbas 3-4 muje, prapë, kanë një shtime, po kërkesat njëjta, unë kam rrasë konkrete që e di që asë një asë janë marë mjetët. Shkak se me Kosova, nuk ka nevoj me apliku së dhe prendë për dhe iso i vëtëmanat të shtetli edhe ata duhet me i vizdokumit dhe vetë, ju më vritë me apliku, në momentë që aplikujnë po bëjnë gabime teknike, po bëhet një parë që realisht tani të dotorët obliguen me nga pitë në rrugë, me shkënë për drejtit komunale, se kanë pitune që nuk dhine dhe me apliku, por me gjithat, thash, është një vendim ju i drejtë, e ka marrë minisja prapë, e këmë thonë dhe në medjet edhe vitin e kaluar dhe po e kam prapë. Njëra ma e mje ka qenë furnizimi me tekste. Me gjithatë, Ministria Arsimit se përmande që shumë për i tyre edhe nuk din të aplikojnë, Ministria Arsimit dje bëri të ditur se përmes një video do të tregohet në detaje se si duhet të aplikohet. A mendojnë që është e mjaftueshme kjo për të informuar të gjithë prindrit që duan të pajisin fëmijët të tyre me tekste shkollore? Po e njëjtë ka ndodhur vitin e kaluar. I kanë informu me vëtjetit në formë, me një video që si të aplikohet, me gjithat, thash, ne do të nukëtu një qështje. Nuk mujmë me shku në zona rurale, ku e pora ata kanë problem qosin të jetë, e kanë problem kopret që të në ditën punan edhe me profesion është bujk, a i e ka shumë problem të qosit e Kosovës, kemë lëjdoj probleme që kanë në shkartu probleme të tamën. Thash detyrohet një qytetar, të një qytetar tjetër me ndihmu, në vjetë nga përbojmë një kaos të pa nevojshëm për dhe sot testet që shpëndarja konë një ma shpejt e më shumë, edhe ma më mjenë. Po, me gjitha të Ministria këtë vendim e arsueton me kursimin e parave. Ju i përmandët disa probleme teknike të prindërve të cilët të aplikojnë dhe nuk i ka marë parat. A egziston vetëm problemi teknik apo ka edhe prej atyre prindërve të cilët në base nuk i kam blerë këto libra dhe që ato parat të subvencionimit i kam shrizu për nevojat e tjera? Unë
nuk po e thëmë ato formën se me gjithë janë prendat, edhe nuk po du më vëndu kërkon, por me gjithë atë ka prend që edhe dhe më apliku, po ka për të në nështë në njo që ka mësit i shuze për vërë tja. Po me gjithë atë, unë përvesoj dhe përshpesoj që kjo tradit të ndërpritet dhe më stakim fatin në gjithë vetë në balava që me njëre probleme edhe të kemë gjithë mund të njëtën temë, të menojmë për qështë e tjera në arsim e jo të menojmë gjithë mund për shënjëzim tekstet. Ministri e Arsimit ka bërë të ditur që cikli ullë nga klasa po erë dheri 95-ën do të subvencionohen me 80 euro, ndërkaq nga klasa 6 dheri 99-ën do të thotë do të jenë 30 euro më shumë, me 110 euro, janë parat mjaftueshme këto për blerjen e gjithë teksteve shkollore? E di që vitin e kaluam qytetarët janë ku, do të thonë jam taku me shumë prindë të tyre, ka pas prindë që me mjetet që kanë pas, nuk kanë mujtë me më rrinë, do të thonë pak mjetë, ka pas prindë që dikuj nështë i kanë mbetë në sasi, me gjithat, thash është qështje që për mua është e pa arsushme dhe pa nevajshme, me gjithat tekstet kërdojtë më sigurë, veç një qështje për të thamë e ndërvarë. Thash të fillon procesin mësimorë. Peni shtatorit, ne kemë mësi të nëzën një qëtëtori të mos jemë të pajisur me tekste. Shpet do t'je një shtatori, këtë problem do t'a kemi aktual. Po besoj që dhej me një qëtëtor nuk do t'kemë mësi funisimin. Edhe komitimin të nëzën. Pse po me ndoni këto? Po, për një qëtët kua. Ullëtojnë qëtëtorit e qëtëtit e qëtëtet. Tekstet shpërndohen në vërshumë qytete. Ato prodohen për solizancian. Me gjithat dy tekste normatikës mund t'jem pej tepër e 5 minus në gjelatë. Me gjithat ashtë ato duhet bërëtën për kompani e sprejnë qytetën e qytetën tjetër, edhe kështu që kemi posë gëgjër shumë probleme. A kene ndonjë shifër konkrete, sa prej nëzënzve kanë betur pa libra vitin e kaluar? Në periudën, pra në fillim vitin, që nga shtatore? Me tekste, kanë betë, se a i prëndë që si ka mërë subvencionimit i ka blimit të dheta. Me gjithat është doshtë, dikun, mesin të atorit, mesin të diskutu që të tekstre. Në mërë ka shku për mesin të atorit, mesin të atorit, diku që ataj ka përdu më stabilizuar, me thëmë që kemë bozidhje. Në më dhejnë atë kohër, ales një më në kohë. A kështu me teste, e unë shumë një javë djetë dhe i së shmëndojshin, java parë mesin të atorit nuk ka shku, që të më kanë qenë të kompletuar. Me këtë kohërën për në shku mesin të atorit. Në gjithë mërë ashtu po kemë probleme me mesin zonje, edhe tekstet për në qësë probleme tjera, unë përmesej që veç për në ashtu vetë kohë, edhe po kemë ma shumë humbje të orën mësimurës e sot që po bëjmë një zirë më të mirë. Shkollat po ashtu e kam pasur obligim që të sigurojnë që të gjithë nëzënësit kenë tekstet shkollore, sa kanë qenë të përgjegjshme në raportimin do të thot të tek ministria dhe institucionet përkatëse, po ashtu edhe tek shili i prindrëve, nëse këto tekste janë kompletuar? Me gjithë ato në tekstet e di që shkollat i kanë dërgu, të mëllon në dëgatë kanë dërgu në ministri. Me gjithë ato nuk uvonë në më në shumë i malë, po është kuha ajo që edhe problemi që më shkaktanë, që është aja e subvencionimeve. Arse në më shumë i vogël mbesin pa teste, edhe ata që mbesin pa teste, edhe ata që mbesin pa teste, ndodhë që... Po... Ndodhë që i blejnë privatë. Me vjetë të dhejta, nuk prejse subvencionimeve. Gjithashtu sot keni paralajmëruar një konferencë për media, cila do t'jen kërkesat kryesore që do t'ja drejtoni Ministrisë së Arsimit dhe a keni organizuar edhe ndonjë takim dhe ballafaqim direkt me ta? Në gjithë në takimet i kem një për takimeve të shpeshta që i kam e kam e antarë të vëllon të guve përnuse që i ka Ministria, me gjithë kjo është qështje që vendosë Ministrija, nuk vendosin në stopi soj, ajo është në stopin e atë politikë që mërë vendime, unë më mënaj që është doshtë minisët të ashet të arsyshme që këtë vetë bëj furizimin e testa të qërë dushimin me zinë të kalimu të tiviti që është koha, jenë shumë qështje që e kam mësinë më mirë dhe më shpejt në i bërë. Me që dhe atë unë tash e kam posë kërkesa për medjave për këtë qështje më të dekaru se për në mësumë se si të ndodhë edhe po besoj që në jetin ku kërë do t'i Prishtinë do kemë dhe i takim do të tentoj të dhejtohë Ministrisë dhe të shohë se qëfar realisht ata kanë arsye të veta.
Po para se të merret vendimi, zotëri Islami, ju kanë komuniku, ju kanë tregu që kjo do të jetë vendimi, apo... Kjo që është diskutuar edhe vitin e kaluar, edhe kërkesa ju ka qenë po e njëjta, po me gjithat, ministrja ka marrë vendim tjetër edhe vitin e kaluar, është vendim që është e drejtësoj, aja ka shfrytëzuar të drejtë, me gjithat problemin e ka parashtuar sot. Nëse do të vazhdojmë problemet e tilla të çdovetshme, cila do të jenë masat që do t'i ndërmani ju si Këshilli i Prindërve? Nuk do të them masa se jemi mësuar me masa me greva, me gjithatë na nuk humbim buxhetin, me gjithatë humbim fëmia. Unë jam i thori asoj me zgjodh problemet jo, me i rrit problemet, se po fillum me greva nuk është zgjidhje, po fillum me protesta nuk është zgjidhje. Unë mendoj që veç duhet më angazhu të ashtë pak ma shumë se sot vitin e kaluar dhe sa ma shpet tjetë e mundur me posubvencionimin që mos dihen një shtatori e prendë mos t'i kemi mjetët në gjimë gajtë të tyre. Zakonisht, po. Si këtë jenë gjitha mjetët, para një shtatorit në gjimë gajtë të prendëve, unë profesoj që mund të kemë humbi më të vogën, dikull 10 dhe 15, po u vanuën, subvencionimet, ne gjithë sëse kemë posë në shumë atë mojë. Zakonisht para vitit të ri shkollor, zbashk organizonet e greva, ku kemi parë dy vitet e kaluara, fëmijët janë përballur me mungesë të mësimit, e më pas të kompenzimit, dhe kjo ka shfaqur shumë probleme. A pritisni që këtë vit të ndodhë njëjta, apo mendoni që këtë vit fëmijët do të fillojnë mësimin pikërisht me dy shtator? Unë përbasoj dhe përshmësoj që fillojnë me dy shtator, nëse asë një herë nuk kemë merit ose fitime të këmijët nëse fillojnë me greva. Ne ashtu shtu jem të posë problem me rezultate të nëzënzve, me gjithat edhe mungesat edhe grevat, ne ne i bëjmë të pamundur avansimin ose ngritjen e cilësis në arsimit. Sa jemi të ngritja e cilësis, Ministria Arsimit po planifikon tashmë edhe ka organizu një pilot projekt, themi kështu për mësim gjithë ditor në shkolla. Sa jemi të informuar me këtë proces dhe themi si po shkon, qëfar prisni në fakt nga këj plan? Unë po shpresoj në ato shkolla që kanë mësi, mësimit të ditorë dhe tjetë në favor të nëzënve, edhe dhe tjetë shumë mirë, me gjithat do të më kuptu një qërtje, që në gjitha komunët dhe në gjitha shkollat është e pamundur të filloj procesi mësimor të ditorë, kemë shkolla që punim me 2 e me 3 turne, kemë mungeset apsirave, edhe këj pilot projekt mund të realizot në disa apsira, ose dhe tjetë ku kanë apsira. Me gjithat në nivel Kosovë e kemë pamundur në nivel shteti të bëjmë një gjithë të tjilë. Kemë komuna që gavitojnë të ashtë dimurat të amin zansë një objekt shkollor me triturne, është e pamundur aty të bëhet. Aty në ojitë në 2 objekte, me gjithat në kemë ngesë dhe apsira për me bëhë një projekt të tjilë. Falimderit shumë. Me gjithat ata e të provojnë të në apsira të kanë mundësi. Zotëri Islami, falimderit shumë për kohën tuaj dhe këtë lidhje direkte, ku e shpreh edhe kundërshtimin tuaj për subvencionimin që tashmë Ministria e Arsimit e ka vendosur për furnizim tekste shkollore. Faleminderit. Kjo ishte intervista sytë shtatë, ne do të shihemi pas pak me edicionin më të ri të lajmeve.